që thënë të se po do të ketë prioritet, po veprimet më pasaj pra nuk dolen të tiva. E tërheqë që arbevitim për ta kandiduar për kryetar komunët, që gjithashtu i hupi zgjedhjet. Dhe më pastaj e solli pra zotin Latifin nga Amerika, por themi nuk ishte një uri për mënyrën se si funksionon sistemi shëndetësor në Kosovë. Pak të në kështu janë rezultate, sepse... Kryeministri Kurti është njëri i besës, dhe gjithashtu një njëri i besës beson shumë. Beson po thuaj se në të gjithë. Dhe kështu ai funksionoi edhe me ministrin, edhe me këtë ministër të shëndetësisë, i cili pruni nga një eksperiencë, nga një përvojë prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një person me kështu me përvojë edhe në menaxhim, por ja që këtu nuk mundi ta thot. Nuk mundi t'i a thot dhe për atë pas 19 muajsh e mori në dorë vetëm udhëheqjen e disa projekteve jo të krejt ministrisë shëndetësisë, por disa proceseve, disa projekteve që kanë kërkuar imediatitet për të realizuar dhe këtë nuk e identifikoi kë ministri i shëndetësisë dhe kështu absolutisht i qiti vetit punë në një farforme duke pasur konsiderat për ministrin Latifi që ndojnë se dikush e prisit a shkarkon të daj nuk e bënd të një gjithë të tilë dhe me të drejt nuk e bënd të një gjithë të tilë. Kryesisht edhe dorheqja mund tjetë pra e dakorduar me kryeministrin.